Zëvëndës Krye Ministri e Republikës o Kosovës e Dita Tahiri ka hedhru po shtidem për një administrim të përkoshëm dërkomtar të verju të vendit. Tahiri ka thënë për Radio Kosovën se vendit është më shti pavarur dhe po përgaditet për t'i dhe fund prezencës në dërkomtare. Duke komentuar idene në nënkryetarit të AKS Blerim Shala për një administrim të përkoshëm dërkomtar për verjun, Tahiri ka theksuar se plani qeverisë është të forcoj sovranitetin a veri dhe të zbatoj planin e atisarit edhe në atë pjesë të vendit.